Pavlin, ka një perceptim të qytetarve se në det, le themi në break det, plazhet këtë vit kanë patur çmime pak më të shtrenjta. Si ka qenë çmimet në Theth? Realisht, po them në Theth nuk ka pasur lëvizje çmimeve, sepse ne i shesim një vit përpara, pra çmimet i japim gjithmonë një vit përpara, edhe ne kemi qendruar besnik katër çmimeve që kemi lënë vjet. Normalisht që për vitin që vjen do t'i rishikojmë, sepse është e pa mujtun, sepse kostot e gjitha janë rritë dhe normalisht që do rritë. Do rritë, duke nisur nga viti arshëm, do rritë në shmimet edhe aty. Nuk e besoj se për këte vit shmimet janë të njëjta ashtu si kanë kënë. Nga viti arshëm po flasë, do pësojnë rritje. Jo, nuk, vitin që vjen do ketë rritje çmimeve. Për këtë vit është mbyllur me ato çmime si kur ka qenë, nuk ka lëvizje.